Mirëmëngjes, mirë se keni ardhur në abcnews Mengjesit. Sot është e premte, data 3 korrik 2020, ora 7:01. Dhe në fakt, programin do ta nisim ashtu që kishim parashikuar çdo ditë me Albanin dhe me Siborën. Alban, mirëmëngjes. Sibora, mirëmëngjes, e cila është edhe goxha elegante sot. Por vendosëm t'i lëmë një anë shakat për arsyeën sepse ngjarja e ditës djeshme ka qenë me të vërtetë e rëndë dhe përqendrimi i ynë i vëmendjes do jetë pikërisht të paktën fillim të këtij programi, por edhe nëpërmjet pasqyrës shtypit në këtë ngjarje për të kuptuar diçka më tepër, sepse edhe komentet, veçanërisht në faqet e programit ton, kanë qenë nga më të çuditshmet. Kam pas madje edhe komente në orët e para të mëngjesit nga pjesëtar dhe besimtar të komunitetit Jehovaj, të cilët më shkruajnë dhe më thonë që ne jemi pro jetës, ne nuk propagandojmë vetvrasjen. Në fakt, ne tret paktën që jemi këtu në studio, edhe në biseda me njëri tjetrin, dim shumë pak nga ky besim. Nuk e kemi idenë se çfarë thuhet në të, dhe për ta gjykuar në mënyrë të shkurtër, kam frikë se do të bëjmë ndonjë gabim, aq më tepër që derisa ka njerëz cilët besojnë, është e drejta e tyre. Megjithatë, le të shohim se çfarë ka ndodhur ditën e djeshme në orët e vona të mbrëmjes dhe pastaj do të rikthehemi në studio dhe me një lidhje drejt për drejt. Një nën dhe vajza e saj ikën nga kjo botë në rrethana të mistershme, ndërsa vdekja e tyre pa precedent ndodhi si në skenar filma horror në apartamentin e tyre të thjesht në zonën e kombinatit në Tiranë. Kjo është banesa ku u gjetën të vetë fliruara nën e bi, Zhaneta dhe Anisa Josifi, ndërsa vajza tjetër 34 vjeçare Blerta ndodhet në gjendje të rëndë në spital. Vëllai 56 vjeçares vuri në lëvizje policin pasi e motra dhe mbesat e tij nuk ju përgjigjen gjatë në telefon. Drejtori i policisë së Tiranës, Rebania Upaj, përshkruan çfarë pan pasi hyrë në banesë. Kemi hyrë nga dritarja e tualetit të banesës. Sa po hyrëm në grupi hetimor zjarfiksit dhe një oficer i policisë gjyqësore në banesë, konstatuan të zonën e shtëpisë pra të jemën, të vdekur, një nga vajzat në gjendje kritike për jetën, ju dha ndihma e parë, u dërgua menjëherë në qendrën spitalore dhe në një ambient tjetër, në krevat, është gjetur e mbuluar me batanie dhe mbi batanie jorgan, vajza tjetër 33 vjeçare e cila është pa shenja jete. Drejtori e Upaj saktësoi se nga kqyrja e viktimave u vure që mbi to nuk kishte shenja dhune dhe dyshohet se nën e bi janë vetë fliuar. Zyrtari i policisë deklaroi gjithashtu se në trupat e dy viktimave u vun re shenja të mosushqyrjes. Kjo dyshohet të ketë qenë edhe mënyra e vetë flijimit. Burime nga policia thanë se fjalët e para të vajzës së mbijetuar Blertës ishin: "Ju se keni idenë se çfarë sakrificash kemi kaluar për të fituar ringjalljen." Familja Josifi ishte zhvendosur nga përmeti në Tiranë 15 vite më parë, kur e familjari kishte ndërruar jetë para 5 vitesh, ndërsa mësohet se ai vetë kishte qenë një ndër themeluesit e bashkësisë fetare të dëshmitarëve të Jehovait në qytetin e tij. Fqinjtë të afërm thanë se edhe bashkëshortja Zhaneta dhe dy vajzat predikonin rrugën e dëshmitarëve të Jehovait. Burime zyrtare nga policia kanë bërë me dije se në banesën e tyre janë gjetur libra që i përkasin besimit të Jehovait. Sipas burimeve policore, gjysma e trupit të Anisa Josifit ishte dekompozuar dhe ekspertët do të duan edhe më shumë kohë për të përcaktuar saktë kohën e vdekjes së saj. Por paraprakisht mendohet se vajza mund të ketë ndërruar jetë prej disa javësh. Të njëjtat burime thanë se trupi i vajzës 33 vjeçare lyhej me vaj e uthull për të mos u prishur dhe ishte mbështjellë me batanie e organ në mënyrë që era e rëndë të mos përhapej jashtë shtëpisë. Një fqinje e familjes tregon se gruaja me dy vajzat e saj ishin tërhequr nga jeta dhe qëndronin thuajse të izoluara në banesën e tyre prej gati 2 vitesh. Ishte një nën e shkëlqyer me dy vajza me shkollra të larta, një periudhë të shkurtër kohë vajzat kanë punuar dhe Zhaneta ka punuar, por dolën nga puna vajzat dhe nuk e di se pse e pësuan këtë mbyllje në vetvete të brendshme. Kanë qëndruar tërkohën në shtëpi mbi 2 vjet brenda. Sipas dëshmisë së fqinjes, 56 vjeçaria kishte refuzuar edhe ndihmat ushqimore të bashkisë apo motrën e saj që interesohej për të. Një herë erdhi dhe policia, doli zonja Zhanet në shkallë me gjithë Blertën
dhe ju tha policisë që unë nuk kemi ndonjë gjë, mendjen e kemi në vend, nuk na ka humbur mendja, por kemi ca punë tona të brendshme, çfarë hallet tona që do t'i zgjidhim dhe do dalim dhe ne me shokë për jashtë. Kjo është ajo që ka ndodhur në orë të mbrëmjes, ka ende gjërat pa qartësuara, sepse mbi gjitha gjëja më e paqartë në këtë histori është padia jonë në lidhje me Jehovajt. Më bën përshtypje diçka, nëse fetë tjera, sepse Jehovaja është fe, apo sekt, okej, nuk di ta ndaj, por nëse fetë tjera kanë një udhëheqje shpirtërore që njihet, që të gjithë e dinë, por Jehovaj nuk e di tani, mbase unë jam i keq informuar apo s'jam i informuar, por unë nuk di të jetë një person, një individ me emër, si që është për shembull për muslimanët, për të krishterët, për bektashinjt, apo ku di unë këto fete tjera, që të ketë një individ udhëheqje shpirtëror. Tani, më informohet si më i ditur që je, se sa unë. Jam i ditur, jam kreti pa ditur në lidhje me besimin e Jehovajt. Ja. Përveç gjërave që ne i kemi njohur në kuadrin e anekdotave, që tjetër ne nuk njohim. Ata kanë një botim të tyrin që e sjellin nëpër shtëpi. Që është ajo kullarojës. Megjithatë, organizimet fetare nuk është puna jonë. Domethënë, ajo gjë që nuk kuptojmë është pse njeriu duhet shkojë drejt një vetflijimi kur mund zgjedhë ndryshe. Por, duhet kuptojmë dhe një gjë tjetër, pavarësisht nga besimi, sepse është shumë e thjeshtë tani që ne të arrim në përfundime. Njerëzit që besojnë, në momentin që kthehen në ritualist, pra që besojnë më tepër ritin se sa fen, pra atë që feja do të përcjell, në këtë moment ata bëhen fundamentalist. Dhe fundamentalizmi nuk është një duguri që ne duhet ta lidhim vetëm nëpërmjet medias, është mësuar gjithmonë që fundamentalistë konsiderohen vetëm muslimanët. Në fakt, fundamentalizmin e gjejmë të zhvilluar në gjitha besimet kristiane dhe normalisht mund ta gjejmë edhe në besimet tjera, të cilat qarkullojnë. Dhe shpesh pastaj besimtarë të mbarë, të cilët kryejnë jetën e tyre në bazë të besimit në Zot, futen në hall sepse mendojnë që një tragjedi e tillë mund të prekë gjithë komunitetin. E vërtet, është rrezik i madh. Dhe në këtë moment, derisa të sqarohen dhe detajet e ngjarjeve, derisa edhe ne të kemi pak më tepër dije se çfarë po ndodh dhe pse ndodh një gjë e tillë, rrezikojmë që të fillojmë i gjuetisht shtrigash ndaj atyre që kanë një besim ndryshe nga tonin. Ose më keq akoma, ndaj atyre që kanë besim, sepse ka raste që ateistët janë më fundamentalistë se sa ata që besojnë. Pra, në këtë rast, ne do ju informojmë, sepse kjo është detyra jonë, por ne nuk duhet mbajmë qëndrim, dhe megjithatë ngjallim ndjenja urrejtje. Gjensila Kodra është tani në drejtorinë e policisë Tiranës, Gjensila Mengjesit, nuk e di cilat janë të rejat e Mengjesit, por ditë e vështirë do të ketë qenë dhe për gazetarët e kronikës, apo jo? Nën 56 vjeçare me dy vajzat e saj u gjetën të vetflijuara, vajzat të cilës në fakt ndodhet aktualisht edhe në spital në gjendje të rëndë shëndetësore, për shkak se prej javësh ka pa ngrënë dhe papir. Ashtu siç dhe ju e përmendët, janë dëshmitar të Jehovait, kjo në saj edhe të dëshmisë apo të deklaratave që kanë dhënë jo vetëm familjarët më të afërt të viktimës 56 vjeçare, konkretisht Zhaneta Josifit dhe vajzës së saj Anisës, vetëm 34 vjeçe, kjo e fundit, por edhe në sajt të deklaratave që mbrëmjen e djeshme kanë dhënë edhe fëqinjët e familjes Josipi në policinë, konkretisht në komisariatin numër 6 në zonën e kombinatit, në pikërisht në këtë zonë në fakt ndodhi dhe ngjarja. Por në fakt duket se nuk temi kanë qenë një ngjarje paralajmëruar për aq kohë sa edhe më herët, flasim këtu para kohës së pandemisë, ku familjarët e
familjes Josifi, kam pasur shqetësime edhe të tjera të kësaj natyre në mënyrë të herpashershme, në fakt kur familja Josifi, 3 vajza, 3 femrat e kësaj familje nuk janë përgjigjur dhe herë të tjera familjarëve të tyre. Por nga ana tjetër, një shqetësim fakt kanë ngritur pranë ambienteve të policisë edhe fshinjet e familjes Zhaneta Josifit. Kjo për shkak se para kohës së pandemisë kam pasur disa raste të ndryshme kur fshinjet e kësaj familje në fakt kanë lajmëruar policinë se kishin prej ditësh në fakt gati një javë që nuk I kishin parë fshinjet e tyre. Por nga ana tjetër, në momentet e para që flasim këtu para 2-3 muajsh, kur dhe efektiv komisariatit nr. 6 kanë shkuar dhe kanë tretitur në derën e familjes Josifi, pikërisht zonja e Ndjera u ka thënë më herët forcave të policisë se kanë pasur punët e tyre dhe më pas do të dilnin sapo të kishin mbaruar këto punë, po pa e specifikuar në fakt edhe shqetësimet e tyre. Por jo pak trondicë në fakt Keli kanë qenë edhe një deklarat, mund të themi shumë e shkurtër, momentet e para që policia gjeti të vetë flijuara të 3 gratë e kësaj familje. Konkretisht ka qenë Blerta Josifi, 30 vjeçaria, e cila në fakt ka qenë momentalisht në fakt ndodhet në gjendje të rëndë shëndetësore në spital, por në momentet e para që uniformat blu kanë shkuar, po ashtu edhe forcat zjarfikse të cilët kanë hyrë nga dritarja, u ka thënë se ato janë munduar së shumti për të qenë dhe për të kaluar në një ringjallje. Kjo në fakt mund të themi nga skena horror që kanë parë edhe ekspertët në vendngjarje, por ashtu edhe nga ana e uniformave blu të cilët kanë bërë po ashtu edhe kthyrjen e trupave të pajet, 2 trupave të pajet në banesën e 56 vjeçares. Konkretisht, në fakt, ekspertët kanë zbuluar se në trupin e vajzës 34 vjeçare, Anisa Josifit, ka qenë në dhomën e saj të gjumit, por si për saj ishin hedhur badanie dhe organ, por nga ana tjetër edhe trupi I vajzës është gjetur I lyer me pjesë të lëngshme, si vaj, uthull, apo edhe produkte të tjera. Në fakt mund të themi se ashtu siç ka ndodhur edhe ditën e dieshme, ka qenë një skenë horror për të gjithë, jo vetëm për forcat e policisë. Ne si media duke përcjell edhe detajet më të fundit her pas here nga kjo ngjarje e rëndë, por ashtu edhe për teleshikuesit, duke qenë se gjatë gjithë kohës edhe fshinjët mund të themi kanë qenë të traumatizuar. Madje ka pasur jo pak raste kur pjesa më e madhe e tyre kanë pohuar ndaj njëri tjetrit se për shkak edhe të iluzioneve apo për shkak edhe të frikës mund të themi në thonjza, e kanë pasur të pamundur që në disa raste të kontaktonin me 3 vajzat e kësaj familje. Por që një detaj tjetër në fakt është konfirmuar edhe gjatë mbrëmjes së dieshme se prej 15 vitesh, familja Josifi ishte shpërngulur në kryeqytet nga zona e Përmetit, aty ku edhe bashkëshorti I Zhaneta Josifi, 56 vjeçares, kishte ndërruar jetë vetëm gati 5 vite më parë, por që në sajt të gjithë deklaratave që kanë marrë policia, në sajt të familjarëve të tyre, në fakt është pohuar se ai ka qenë një ndër personat e parë të cilët ka predikuar, mund të themi, apo ka qenë mësues I kësaj feje të quajtur tashmë si besimi I Jahovait. Mirë, Gjencilat, falenderoj për gjithë informacion. Kuptohet bashkë me Siborën, do kemi lidhje pak më vonë, apo jo, për të patur më tepër detaje rreth kësaj ngjarje. Gjithë meraku im është vetëm një, do të thënë që sot është e premte, është dita ku besimtarët muslimanë shkojnë në xhami, nesër është tunë e diel është e kristianëve. Është shumë e thjeshtë. Megjithëse secili duhet të përjetoj besimin e vet pa u lidhur në vargojnë e ritualizmit, ekstremizmit. Nga njëherë riti përkthehet keq dhe mbi të gjitha ata që drejtojnë ritin
në shumë raste janë vetë kaq të paditur, madje edhe shumë shpesh aludohet që zemërgur, që i drejtojnë besimtarët pastaj drejt veprimeve ekstreme. Për fat madh, në Shqipërinë nuk kemi pas historirat të kësaj natyre, sepse shqiptarët kanë një mënyrë tyre të përjetuarit të besimit. Çdo mënyrë tjetër mund të çojë drejt veprimeve të kësaj natyre dhe mund të ketë plot njerëz sot janë të lënduar për faktin se i përkasin komunitetit e Jehovait dhe ndjehen të gjykuar për një gjë që ndoshta besimi tyre nuk e përfshin. Tani gjitha gjërat do të marrën me qetësi dhe mbi gjitha ata që nxjerrin gjykime pa e ditur se ç'a ndodh, e mira është që të presim pak, dhe pastaj ndoshta të sqarohen. Do shkojmë te shtypi i ditës ku kjo ngjarje është e paevitueshme në fajt e para të gazetave. Megjithatë, ne vazhdojmë me vjushmërinë e programit.